Vazhdojmë tani me një pyetje tjetër e cila na vjen nga urimi, thotë Alejo të punohet në kompani cila të cilat ofrojmë shërbime teknike bankare, për shembull, servisim të ATM-s, makinave bankare, POS, IT services dhe shërbimet e tjera të ndërlidhura me bankat. Ne e dimë mirë se Kamata është ndaluar rrepsisht, dhe ai cili merr Kamata po jep ai vetë i ka shpallur luft Allahu dhul xhelal është futur në luftë dhe nga një ndales shumë e rrept si kjo kamata andaj edhe çdo pun e cila bëhet për të në shërbim të saj atëherë është ndaluar rreptësisht në këtë rast edhe servisimi i këtyre mjeteve ndalohet rreptësisht ngase Allahu dhul Jalal i ka përfshi të gjitha në një jetë duke than wa ta'awanu ala lbirri wa taqwa wa la ta'awanu ala l'ithmi wa l'uduan dhe ndihmohuni në të mira e mosu ndihmohuni në të këqia pra në gjdo pun të mirë e kemi obligim që ta ndihmojmë të mirën që të hecë për para dhe gjdo të keqe duhe që ta parandalojmë të pak të nëse nuk mund është ti të intervenosh direkt në ndalimin e asaj të keqe, të paktën ti të mos bëhesh pra argat, një puntor, një ndihmës i asaj të keqe që të hecë ajo përpara. Andaj është ndaluar në mënyrë indirekte pra ky veprim apo kjo punë e këtij vëllaut.